Sot është një ditë e trisht, një ditë që kemi një humbje të madhe, kemi humbur një nga futbollistët me më shumë kontribute në futbollin shkodran dhe atë shqiptar, Paulin Ndojen. Kemi humbur një mik të mirë, një shok të mirë, një familjar të mirë, një njeri shumë i respektuar në ambientet futbollistike, jo vetëm në Shkodër, por edhe në vende tjera ku ka kontribuar si trajner dhe në gjithë Shqipërinë. Fatkeqësisht ne po humbim atë plejadën e shkëlqyer të futbollistëve shkodran që kanë kontribuar si Paulin Ndoja dhe gjithë brezi i tij. Personalisht kam pas njohje të afërta me Paulin, kam pas një respekt të madh për të, ka qenë një njeri paqësor, një njeri që ka përcjell vetëm mesazhe pozitive gjatë gjithë jetës së tij. Do ta kujtoj me respekt gjatë gjithë kohës Paulinin si shok dhe si mik. Me këtë rast, në këtë ditë të trisht, unë dua t'i shpreh ngushëllimet e mia radhpar familjes Paulinit, i gjithë komunitetit futbollistik shkodran dhe atij shqiptar, klubit Vllaznia, dhe u preh në paqë Paulini. Dhe ta kujtojmë gjithmonë ashtu siç ai ka kontribuar në jetën e tij.